إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله أما بعد Allahu Azza wa Jalla falenderojm, prej ti falje dhe ndim kërkojm, salavatet dhe selamet i dërgojm Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falenderojm Allahun Azza wa Jalla për mirësitë dhe begatitë e mëdha, në veçanti për mirësinë dhe begatinë e Islamit dhe imanit që bëjnë dobi në çastin dhe momentin ku s'ka dobi nga malli as nga evladi. Falëndrejmë Allahun Azza wa Jalla që na bëri pjesëtar të kësaj feje dhe të këtij dini. Feje dhe din, e cila i ka veçoritë e dhëta, i ka mirësitë e dhëta, të cilat do të mundohemi në disa hutbe të përmendemi shkurtimisht, sepse nëse mundohemi që të gjitha një nga një të shpjegojmë, ndoshta do të na shkojnë vite, me i kuptu vetëm veçoritë e fejes dhe dinit tënd dhe tim. Synimi i këtyre ligjëratave është që na ta kuptojmë krenarinë tonë si musliman, që na me dinin tonë të ndihemi krenar, na me dinin tonë të krenohemi kudo që jemi dhe të mos turprohemi nga parimet, rregullat, dispozitat e tona fetare dhe të shpallun në mbishtat ka qejo vlezër. Ta ndish vetën krenar dhe dish të shpjegosh dhe shqarosh pse ti si musliman je aq i lumtur që Allahu të ka bërë musliman. Janë disa veçori, janë disa privilegje, të cilat veçori dhe privilegje i ka vetëm dini jot, vetëm feja jote, që Allahu me urtësinë e vet ka dashur që ti të jesh pjesëtar e kësaj feje, këtij dini, që ti të krenohesh me fejnë tënë dhe me dinin tëndë, që kur mos tërprohesh me atë, dhe që ti sfidosh që të gjithë, dhe që ti sfidosh që të gjitha sfidat e jetës tënde që i ka në vete, problematikat ti kalosh dhe kalosh fitimtar nga dhënimtar, e të dalësh nga gjitha ata, kokë lartë me shpresa dhe mytë që Allah ti ka ngritë dëregjët tek aji, dhe dhe dalësh para Zotit me bindje, faqe bardhë si musliman i përpikshëm në rregullat dhe parimet tënde fetare dhe islame. E para, o vëllezër, është që Allahu Azza wa Jalla këtë fe e ka kompletu e ka bëu tamam, që s'ka nevoj dhe kur në musliman nuk kam pas nevoj që ta lodhin kokën dhe kryt e të bëjnë tubime e mbledhime që të bëjnë plotësime në këtë fe dhe në këtë din. Sepse Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin famëlar thot: El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Thot sot, o ju krijesat e mia, u kompletova juve fen. Akmaltu, e kum bu kemal, tamam, të plot këtë fe. U e të memtu alejkum njëmeti, dhe nuk kam lon njëmet, pa u aplotësu juve, edhe fejnë tamam, edhe mirësit, begatit, njëmetet, u a kam plotësu, kur gjos kini në kësan. Dhe thotë Allah, azhjel, wa radhitu lekum u listem e dina, dhe jam i knaqër, që fejnë juve të jetë islami, dini juve të jetë islami. Kjo fejnë është tamam, për dalim ka gjitha fejnë tjera, që kanë tubime, nga prifterit e tyre dhe organizimet të ndryshme për me bo plotësimin në librin e tyre në thojzat të shenjt. Një libër që prek dora e njeriut në te, shton apo pakson diçka, nën kuptohet mos është të shenjt. Ama të feja jote, të dini jote, ndi u krenar me këtë. Ndi i knaqër me këtë, se feja jote është tamam, komplet.
dhe ngërthen në vete çdo sen që ti ki nevoj për te. S'ki nevoj me lakmut e tjerat. Dhe s'ki nevoj me u tërpru me fejn dhe dinin tënd. Dhe s'ki nevoj me u tërpru kur dikujt ti thush, unë jam musliman. O dhe zërna imi të vetëdishëm për kampanjat e ndryshme, botërore nga qendrat të ndryshme që bën kundra islami dhe kundra muslimanve, me të vetëmin qëllim, me të vetëmin qëllim që t'ja humbin muslimanve këtë krenari që e kanë. Ama na, gjdoher kimi qenë krenar dhe gjdoher dhe të mbesim krenar, kështu si që kimi qenë, o dhe zërna, neve sprovat, telashet në bëjnë halama të fort, halama krenar. Dhe në kur s'kimi leju nga askush, sepse dini Zotit se leon që dikush fejn ton ta njolos me diçka që nuk është pjesë për bërë se e fejs ton. Këtë qenë ka e para, vlezër, se feje jote është tamam e plotësume prej Zotit. Knaqu, i krenar me fejn ton dhe mburu me fejn ton dhe kudo që je. E dyta, Allahu Azzawajal njerëzimin me këtë fejë e ka qliru nga adhurimi i krijesave dhe e ka liru me adhurimin e Rabbul Aleminit. Nuk ka liri matë madhe se sa robit të andin vetën që është rob i Zotit dhe vetëm i Zotit. Kjo është liria maj madhe që një njëri ka mundësi të arinë, o vlezër, të abind vetën se është robi i Rabbul Aleminit, krijusit të gjithë shkahit. Kur këtë krenarina ta kemi në zemrën tonë, ne nuk bëjmë rob të askujt, as të dinarit, as të dunjos, as të pushtet mbajtësit, sepse edhe ajo është krijes, e as të pushtetit, as të shtetit, as të punës, e as të matë fortit, e ki lirin shpirtrore, imanore, me bindit të fort, me akidet të theksume në zemrën tënde, se ti e kulli i Rabbul Aleminit. Kjo është liria maj madhe që arin një robë. Kur ta bindë vetën se ajin këtë dunjo ka arz me adhuru dhe me knaq vetëm Rabbul Aleminin. Thotë Allahu Azzawajal, wa ma khalaqtu l'gjinne wal insa illa li abudun. Illa li abudun, kështu thotë Rabbul Alemini, thotë njerëzit edhe gjinët komplet, si kur që janë, si kam kriju për asgjo tjetër, për vetëm se me madhuru mu. Qëllimi jotë, qëllimi jetës tonde, egzistenca jote, ushimi jytë, puna jote, gjitha këto realizohen dhe zbaton në formë rutinore të përdiqme me të vetëmin qëllim, që ty të adhurësh Rabbul Aleminin. Vetëm prej ti të kesh frikë, vetëm të kaj të shpresosh, vetëm prej ti të kërkosh, kjo është liria maj madhe vlezër. Sepse çdo veprimit e kundër ta nga kjo, kur ti friksohesh dikujt nga krijesa ti e bo robi ti. Sa do që mendon ajo krijesë që është i fort, që ka pushtet, që ka ndikim, që ka fort, vallahi nuk krahasohet. Është shumë gabim i madh edhe ta përmendesh fjalën krahasim të pushtetit të ti me pushtetin e Rabbul Aleminit. I krenar more, që kjo në këtë dunjo me adhuru Allahun Azza wa Jall. Ymitin të kesh vetëm të ka Allahu, kjo është liria maj madhe. Mos kjo ymit të kë njerëzit. Njerëzit sot janë, nesër nuk janë. Pushtetet sot janë, nesër nuk janë. Udhëhecit, prisit, sot janë, nesër nuk janë. Sa do që mendojnë që kanë forze, sa do që mendojnë se mundën me bo zulum. Vallaj, ka fund zulumi i tyre. Dhe mes neve dhe zulum qarve, a i di që ka mungonë. Vetëm një lutje e sinqertë e Rabbul Alemini i fshim prej toke Allahu ato zulumqar në sekund në qast. Ama neve në mungon kjo bindje që na du të adhrim vetëm Allahun. Na frik du të mi pas vetëm Allahut. Na du të me këshir jeta jon, vepra jon, ibadeti jon, a e knaq Rabbul Aleminin, e jo me këshir mi knaq krijesat e Rabbul Aleminit, ato janë krijesat Allahut. Janë sikur na o vëllezër kur gjos kanë më tepër. Kjo dunjo është e krijuar që me qenë në shërbim të njerëzit, që njerëzit jetë më javë për të adhuruar Allahun Azza wa Jall. Kuptojeni këtë meselë. Kjo dunjo me gjithat mirat që i ka,
kët pasuri që Allahu neve gjithve na e ka dhënë, kët shëndet që Allahu na e ka dhuruar, është vetëm me një qëllim, na me mujt ma lehtë dhe ma mirë me adhuru Rabbul Aleminin Allahu Azza wa Jall. O vëllezër, jeni krenar me kët dhe përkujtojeni veten se pse kemi ardhur në kët dunjo, pse Allahu na i dha kështnet kët pasuri, kët mirësi, kët fe, kët din. Qëllimi është një. Balli jot miron sejdë Allahut Azza wa Jall. Balli jot ky ball, pika më e lartë, më e ndershme jotja, mu përkull për Rabbul Aleminin, jo për njerës, e jo për interes, e jo për pare, e jo për forcën që dikush manifeston, e jo për zulumin që dikush mundot t'ja imponon dikuj. Tjo vlezër, moni, gjitha ato janë përkoshme, kalimtare, dhe mes neve dhe shpëtimit dhe largimit të tyre zulumqarve që ndronë vetëm një lutje, vetëm një doaj sinqert nga shpirti i pastër dhe i qiltërt, duke lut Rabbul Aleminin, o Allah, na letëso, na shpëto, na rahaton nga çdo zulum dhe nga çdo e keqe. Në të vazhdojmë inshallah edhe në xhumon e ardhshme me të mirat, begatit, mirësi që i ka kjo fe dhe kjo din, o vëllezër, me vetëm një qëllim, që ti mi krenar me fejnë dhe dinin tonë. Allah në azvegjele lusim që të na bën krenar me këtë fej. Allah në azvegjele lusim që të na erun dinin, që të na erun islamin, që të na eshton të mirat, që të na eshton begatit. Allah në azvegjele lusim që të irun musliman kudo që janë, nga çdo shenë, nga çdo telashe. Allah në azvegjele lusim që zulum qartë me zvejt e helat që të banë, që këtë islam dhe këtë din të ruan nga njerëzit që mundohen me njollos dhe ndyt këtë fe dhe këtë din të pastër. Allahu na zgjojë, lutim që të na shton krenarin, që të na shton krenarin, që të na shton krenarin me fen dhe dinin që është vetëm e pranuar tek Allahu Azza wa Jall. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة